Kush është mamaja seksi e futbolistit kosovar që pishme në Gjermanet? 20 vjeqare, për përduket si 20 vjeqare. A thojna ma mirë kështu, si motër e vla. Të jesh futbolist profesionist do të jesh i famshëm dhe i njohur. Populariteti është aq i lartë sa e ka të vështirë që dikush në familje që nuk ka të njëjtën punë të ketë famë më shumë se ty. E kjo nuk vlen për mamane futbolistit kosovar Leon Dajaku. Blerta ka konfuzuar fansat e djalit me pamjen e saj, pasi shumë e ka ngatruar si partnerën e tij. Blerta Dajaku e ama e futbolistit kosovar të Hajduk Split, Leon Dajaku ka pushtuar së fund me rrjetet sociale. Në fakt, rrallë ndodh që e ama e futbolistit të jetë më shumë në qendër të vëmendjes se sa vetë futbolisti. E me sa duket, ky është rasti. Leon Dajaku është vetëm 23 vjeç. Ai është aktivizuar më parë edhe me ekipet e tjera të futbollit si Union Berlin dhe Sunderland. Blerta Dajaku, një estetiste kosovare, ka fituar një numër të madh ndjekësish për shkak të pamjes së saj dhe jetës që bën. Blerta ngjason si një 20 vjeçare, por në fakt është 40 vjeçe dhe në mars është bërë gjyshe e një mbese të quajtur Nava, që është vajza e futbollistit 23 vjeçar Leon Dajaku. Blerta shpesh ndon momentin nga stili i saj jetesës në Instagram dhe ka vizituar destinacione si Dubai, Maldives dhe Paris. Postimet e saj të mbushura me energji kanë tërhequr vëmendjen e fansave të cilët e lavdërojnë për pamjen e saj. Komentet si e bukur dhe manice janë të zakonshme në postimet e saj dhe disa ndjekës madje kanë ftuar edhe për biseda private. Në pamje të parë, pa e ditur historinë dhe duke parë një foto së bashku me Leon, duket se janë vlla e motër. Pamja rinore e Blerta Dajakut, mamas e Leonit, ka pushtuar botën e rrjeteve sociale dhe në Instagram profili i saj ndiqet nga 25.000 ndjekës, por çdo ditë vazhdon të rritet ky numër. Asaj është kushtuar një artikull edhe në tabloidin britanik The Sun, si dhe tek prestigjozja spanjolle marka. Ai është 40 vjeçë, djalin 23 dhe për këtë arsye është një diferencë shumë e vogël moshe në nebir. Nëna e ish lojtarit të Bayernit Leon Dajaku është ylli i ri i Instagramit. Ajo e përshkruan veten si specialiste në microblending dhe ofron kurse trajnimi ndërkombëtar. Dorën zemër, s'pas kanë faj gjermant se mi pas 40 vjetë dhe mu dokë si 20 vjeçare, vesh të kjo pas ku pa.